Emri Josefin Marku, i njohur për publikun si Jozi, është përmendur në mediat kosovare pasi ngjarje të rëndë në Gjilan, ku një incident fizik ka përfshirë shoqëruesin e tij. Sipas raportimeve, këngëtari kishte shkuar në një hotel së bashku me Fitim Gashin dhe disa vajza, me synimin për të siguruar dhoma për qëndrim. Por megjithatë, mungesa e vendeve të lira ka shkaktuar tension mes palëve, çka ka agravuar në një përleshje fizike mes shoqëruesit të Jozit dhe recepcionistit të hotelit. Burimet bëjnë me dije se gjatë konfliktit janë hedhur dhe rrëzuar dhe disa sende brenda ambientit të pritjes, ndërsa situata ka dalë jashtë kontrollit për disa momente. Nga ana tjetër, thuhet se vetë Josefin Marku nuk ka qenë i përfshirë drejt për drejt në konflikt, pasi në çastin e incidentit dyshohet se ndodhen në vetur së bashku me dy shoqëruesit femra. Ndërkohë, policia e Kosovës ka nisur hetimin për të sqaruar rrethanat e plota të ngjarjes dhe për të përcaktuar përgjegjësitë. Kujtojmë se Jozi u bë i njohur për publikun e gjerë pas pjesëmarrjes në shtëpinë të famshme në Shqipëri, ku në fund të rrugëtimit të tij në këtë format u përfshi në një tjetër incident, duke goditur me shpërplak këngëtarin dhe ficuesin e shtëpisë më të famshme, Gjesti.